Ja shikoni ndërkohë që Karamusha shpjegon kjo video Putinit. Presidenti Putin këtu është me McGregor, një nga boksierët e kickboxing. Kickboxing britanik është irlandez. Tani e takon, duket se ka qenë për një ndeshje mbasi me atë Khabibin dhe sa kohë përpara ka ndodhur kjo gjë? Kjo ka ndodhur rreth 3 vjet përpara. Është tash e vjetër. Është përpara, është përpara luftës kjo. Po shikoni, keni parasysh bodyguardët të gjithë janë të trajnuar të Putinit, si gjithë vendet e tjera, me frek treshin. Frek treshi është first response emergency care, që do të thotë të gjithë kanë ditë. Yes, të gjithë janë të stërvitur për të shpëtuar jetë. Ah. Në çdo formë të mundshme. Tash edhe ai vetë është marrë me gjuda apo jo? Po, po flas për ndihmë, për ndihmë mjekësore. Tani ai do dorë. E takon, okay, dhe i hedh dorën në qafë. Po pra. Në atë momentin që ky i gëzuar i hedh dorën në qafë, haron protokollet që ka ky zotëria tjetër i KGB-s. Kush është i KGB-s? Ky është ky këtu. Është ky me kollare të kuqe një herë, Putini vet një herë. Po Putini mirë, që ka caktuar disa rregulla që mua në qafë e lart nuk do të mprekë njëri. Normal. Qafë poshtë edhe mund ta prekë. Jo, sepse është mbuluar me xhaketë, nuk ka problem aty. Edhe duart i ka, po, e i vë dorën në qafë, dikush i thotë hiqe pak dorën, dhe hoqi dorën. I thot bodyguardi hiq dorën. Nuk ja tha Putini. Jo Putini, ja thot bodyguardi. Ai që përgjigjet për frek treshin. Pse? Frek treshi, what are you talking about? Ai që përgjigjet për shëndetin, për dhënien e ndihmës më një herë shëndetësore të Putinit. Pse? A nuk është bodyguardi që i thot? Sepse këta i ruan shumë atyre që kanë shpikur vetë dhe që kanë vrarë njerëz të tjerë. Helmimet Merkur. Apo jo. Armët binar që quhen. Armët binar janë armë të cilat vendoset një si form silikoni në gisht, që mos ketë kontakt me lëkurën tënde, ti e mban dorën në xhep, aty ke një ampul të vogël me një sprite, e bën spritin në dorën tënde, dhe pastaj e hedh dorën tek tjetri në qafë, në qafë janë karotidët, me njëherë këtu, e vendos, largohesh për 30 sekonda personi është i vdekur. Edhe nuk e merr vesh, sepse bën një arrest kardiak, dhe sa ta marrësh vesh ti më pas, po kjo është një metodë që e kanë shpjeguar rusët? Metodë që e kanë shpjeguar rusët. Ka pas një program, amianti që quhet, një prej programeve më të mëdha që thonin që u mbyll, por nuk u mbyll, ai vazhdon regjistrohet në regjistrat e NATO-s. Është program shumë i rrezikshëm, Navalny, Cheneskaya, Berezovski, të gjithë këta janë prekur nga kjo, por ai ruhet vetë se e di këtë. Dhe ka protokoll për këtë, pse njëri ai shëndoshin brapa, për shembull, po ti hapësh xhaketën atit, ka një shiring. Ajo shiringa ka atropin. Pse? Në momentin që ai fillon me njëherë. Atropina është një lëndë që menjëherë kundër reagon nga çdo agjenti nervor për ta sjellë në vetë personin dhe për ta shpëtuar. Ah, nëse ndodh gjë, bën këtë shiringë. Antidoti. Dhe menjëherë pam sa shikon që humbe ekuilibrin, menjëherë ato që të vinë vetë. E, tani unë jam kurioz të di se duk sikur mbaroi kështu, po jo. Dhe filloi nga Ervin Bushati dhe pastaj me radhë. Ervin, le të futem një pyetje. Me piva ujin, kështu që. E di, a do ujë tjetër? Çfarë pive, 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 dëgjoj se jam kurioz ta di.